për shëndetin e xhenës. Un jam Leutrin Kika, më shumë dhan si lëndës së kimis. Në orët e kaluara diskutuam për gjësi për alkoolët, për përfitimin e tyre vetit e tyre dhe përdorimin e tyre, por kaqësisht mësuam edhe për përfaqësuesit kryesor të alkoolëve, siç ishte metanoli, etanoli, glikoli, glicerina. Kto një ori që i keni fituar gjatë njësive të kaluara, sot ato do të përfërcojmë me antë një kuizi pytje e parë në zënës është alkoholet janë komponime të përbëra prej radikalit që është i lidur me grupin. Në H2, OH, grupin karbonil dhe karboksil. Pra, me në zënës, cila është përgjigje e sakt, alkoholet janë komponime të përbëra prej radikalit që është i lidur me grupin. Amin, pra në dy, grupën hidroksil, karbonil dhe karboksil. Pra me ndoni, pra përgjigja saktë është grupin hidroksil, pa me grupin OH, si që kemi thënë, alkoholit pra janë komponimit përbëra prej radikalit që, që është i lidur me grupin hidroksil. Pytja dytë, lidja hidrogenore në molekulat e alkoholit ndikon e në ullin e treqëmëris në ujë, ullin temperaturës së vlimit, rritin e temperaturës së vlimit dhe ndryshimin e njyre së tyre. Pra më ndonin zënës, lidhja hidrogenore në molekullat të alkoholive sindikon në ullin e tretë shmëris në ujn, ulin e temperaturës së vlimit, rritin e temperaturës së vlimit, apo dhe në ndryshim në njyre së tyre. Me ndoni, pra kemi diskutuar të alkoholit, efektin e lidhjes hidrogenore. Pra, përgjigja sakt është, pra, rritin e temperaturës së vlimit. Në zënës keme thënë se lidhja hidrogenore në molekullet të alkoholit ndikon në, në rritin e temperaturës së vlimit. Pytja tretë, një nga alkoholit e më poshme nuk oksidohet, e ta një presje dë, B, butanol 1, C, metil 2, pentanol 1, dhe D, metil 2, propanol 2. Pra mendoni, cili prej alkoholë, pra që janë paracitë në këto alternativa, nuk oksidohet. Pra mendoni, pra kemi thënë, të disa, disa alkoholi kemi të sejkën dëzënës, që nuk oksidohen, kemi thënë të përfitim dhe vetit e alkoholu kur kemi folon, pra, përgjigja saktë është dhe metil 2, propanol 2. Kjo ndodhë për shkak në zënë se metil 2, propanol 2 është alkohol tërciar, ose tretësor. Kemi thënë në zënë sa me oksidimin alkohol e alkohole primare përfiton aldehidet, me oksidimin alkohol e alkoholeve ose dytësore përfiton ketonët, Dhe kemi thënë të alkoholet se të terciare ose tretësore nuk oksidohen, pra, vetëm në kushtet specifike me reagent, pra, mjetë oksiduse të forta, pra, metil 2 propanol 2, në që ose shkruem strukturën në këti komponimi, vishë i është alkohol tretësore ose terciare dhe për këtë arsye nuk oksidohet. Pytje radhës, në molekullën e etanolit CH3, CH2OH, përcaktonin lidhjen polare, A, lidhja pra karbon-karbon, lidhja karbon-hidrogen, oksigen-hidrogen, hidrogen-karbon. Pra mendoni, në molekullën e tanuri, pra si shpeshen e formullën kimike, cila pra është lidhja polare. Bastyre alternativa, mendoni, ndoni. Pra, kemi thënë se uh, alkoholën janë dy pjesë të molekulat e alkoholën. Në si kemi ndonë dy pjesë, molekulat polarë dhe molekulaj, dhe më thamë pjesa e, polare që është dhe pjesa jo polare. Pra, cila para qëtë lidhjen polare, pra përgjigje saktë është që pra grupi hidroksil lidhjen mes atomeve të oksigenit dhe hidrogenit është pra lidhje polare pra pytja radhës në zënës, cili komponim përdoret për përfitimin e antifrizit. A. Propanoli B. Glikoli C. Glicerina D. Etanoli Me ndoni, cili prej komponimeve, pra kemi thënë se përdoret për përfitimin e antifrizit. Kemi 4 alternativa, propanoli, glikoli, glicerina dhe etanoli. Pra kemi folë për këta përfatësus në orët e kaluar, dhe, dhe kemi të sekur vetit e tyre, për dorimin e tyre, dhe nga njësit e kaluar dhe besoj që e dini. Pra përgjigje e sakt është, bë glikoli. Kjo ndodhë për arsujë në zënës e kemi thënë në orën e kaluar, të recira ujore glikolit 55% grinëm minus 40 gradë Celsius dhe pra përdurë për përfitimin e antifrizit, i cili për nga më brandë e ujtë nëftosit e motorave të automjetëve në dimër, pra për përfitimin e gjithashtu kë përdurët edhe për përfitimin e lëndë plastike shumë tjera, por ne për përqëndrujmë të kjo pyytje, pra kë përdurët pra për përfitimin e antifrizit, sepse pra po shqijet se në treci, kur është treci rojore 55% grina minus 40 gradë Celsiusë vazhdoj me pyetjen e radhës së nxënës, cili komponim në vijim paraqet alkool 3 hidroksilik, propanoli, glikoli, glicerina dhe etanoli. Pra me ndonin zënës, kemi thënë se alkoholit në bazë nëmër të grupeve hidroksile që janë të lidro për atomin e karbonit të alkoholit, kemi ndarë tri grupe, pra varsir sa grupe hidroksile janë në struktur, pra cili prej këtyre, pra në kemi një prej këtyre ka qenë tre hidroksilik që nënkupton i ka tri grupe hidroksile. Pra cila, cili prej këtyre komponime të më pashme përmban tri grupe hidroksile në struktur, pra përgjigje sakt është C, pra glicerina, kemi mësuar në orën e kaluar në zënës për glicerinë dhe kemi thënë se Glicerina është një prealkole më të rëndësishme polihidroksilike që përmbohen pra tri grupe hidroksile. Pytja radhës, reakcioni më poshtë më quët reakcion i esterifikimit, adicionimit, krekingut dhe oksidimit. Me ndonin zënës, që reakcioni është paracitur? Pra, kemi mësuar të alkoholët që egzistujnë disa reakcione, dhe njeri për tyre është paracitur edhe në figur, pra mendoni se si quët reakcioni që është paracitur, pra kemi 4 reakcionit, esterifikimit, adicionimit, krekingut dhe oksidimit. Mendoni në zënës? Pra, përgjithja sakt është reakcionit e esterifikimit, pra në zënës kemi thënë se, kur reagojnë një acid me alkohol, formohen pra esterit pra dhe lirohet uj, pra kjo një si reakcioni i esterifikimit pra. Kur reagojnë alkoholi me acidin, formohet esterit dhe lirohet uj, një si reakcioni i esterifikimit. Pytja radhes, me oksidim një alkoholi parsore, ose ndryshë që si kemi mësuar së si primare, përftohen A. ketonët, aldeidet, acidit karboksilike dhe esterit. Pra, me ndoni në zënës, me ndoni cila është përgjizja sakt, kemi thënë, kemi tri loje bazë atomet të karbon, që kemi thënë, me të cilën është lidhë grupi hidroksil, kemi thënë se kemi atomet e alkoholit me alkoholet parsore, sekundarës e ditësore dhe tretësore se terciarë, dhe në këtë rast e kemi Alkoholet parsorë dhe kemi thënë me oksidimin alkoholet parsorë përfitohen, pra më ndonit është përgjigja sakt, pra përgjigja sakt është se me oksidimin alkoholet parësore se primare përfitohen aldeidit. kurse kemi thënë nëse oksidohen alkoholet sekundarës e dycore, përfitohen ketonët. Kur se kemi thënë alkoholet terciarës e trecore nuk oksidohen, pra nuk oksidohen letë, por vetëm në kushtje specifike. Emri i sakt si pas ju pakut, pra për komponimin vijus është A. Etil 2 heksanol 1, B. Metil 3 heksanol 5, C. Metil 4 heksan, dhe D. Metil 4 heksanol 2. Pra me ndonin zënës, cili është e mërtimi i sakt për kët komponim, pra kët alkohol, se është alkohol, se po shi që ka grupin hidroksil në strukturë, Pra me ndonim bazë sistemit ju pak, bazë regla që i kemi mësuar në orë të kaluara se si e mërtojnë alkoholet, edhe duke ndjekur ato regla dhe e mërtojnë këj komponim. Pra me ndane. Pra përgjigje e sakt është metil 4 heksanol 2. Kjo përshka se e, alkoholi, pra në zënës, si që përshqyt kjo është alkohol, kemi gjithër vargun ma gjatën. Pra, dhe kemi filluar numërimin nga uh, grupi hidroksil në anën cilën është skaj më afer, dhe është po shqinë nga anën e majtë, sepse grupi hidroksil është më afer skajt nga anën e majtë, kemi gjetur vargën më atë dhe jam prezent 7 atome pra karboni, si që po shqinë, dhe në, në pozitën nëmër 2 është grupi hidroksil, dhe në pozitën nëmër 4 grupi metil. Dhe kemi vendosur metil 4, pra për shkak se është pozitën e 4 grupi me të grupi metil, dhe heksanol 2, pra heksanol sepse është 6 atome karboni, dhe përfacu me 6 atome të karbonit të alkoholit njësi se heksanol, dhe dyshi pra tregon pozicionin e grupit hidroksil. Pytja radhës, me rritin e numri të atome të karbonit në varkë, tre qëmëria alkoholit në ujë rritet, pasi që dominon dikimi radikalit, i cili është jo polarë. Pra, kjo po im dëzën është ashtë i vërtet, apo i gabuar. Pra, me ndonin dëzënës, ashtë po i vërtet, apo i gabuar. Pra, me rritin e numrit të atomët karbonit në varë, tre e mëri alkoholim në ujë rritet, pasi që dominon dikimi radikalit i cili është tjo polar. Pra, me ndoni, ashtë kjo po i vërtet, apo i gabuar. Doni? Pra, përgjigja e saktë është bë e gabuar. Kjo, përshkak se në zënës kemi thënë se me rriti e numrit të atomeve të karborinë në vargë, treqëmëri e alkoholinë në ujë zvogë pra nuk rritet, pasi që dominanë dikimi i radikalit i cili është jo jopolar. Pra, në zënës kemi thënë se sa ma shumë që të ketë karbona, pra një përvacu si alkoholi, pra sa ma i gjatë e jetë vargu, e... Uh, efekti lidhës i hidrogenore që është pjesa polare, pra të atomi oksigen dhe hidrogenit, pra është ndikimi është maj vogull, sepse rritët pra, dhe fillon të rritët vargu dhe dominimi i radikalit është maj ma dhe ka ndikimat ma dhe për këtë arsio edhe treqëmëria zvoglohet. Falemderit për vëmendje në zënës, shpresoj që të keni kuptuar këtu njësi që kemi mësuar në orë të kaluar për alkoholit në përgjithsi, pra për mes kvizi, dhe të rinë takim në radhës, ju dëshiroj gjithë të mirat.